Përshëndetje vllazën e motra, pro lajmi i mirë sa i përket para miratimeve që keni apliku për mi marr edhe me me punu në Gjermani. Edhe pse sot diele pro e poshtë arsyeshme t'ju njoftoj të gjithëve dhe t'ja jap disa informacione pro shumë të rëndësishme. Ju të cilët jeni nga Kosova dhe keni apliku për miratim paraprak që e quajnë në gjermanisht ku abzustimmung, pro data po thotë këtu 27 gusht ka arrit, por nuk është e vërtetë se kemi njerëz që kanë marrë pro edhe me 15 shtator që kanë apliku, që do të thotë mas datës 27 korrekt është të hecë shumë shpejt. Për të Shqipërisë 14/11/2024 që do të thotë edhe këta nuk është real se edhe për këtyre kanë marrë edhe tjerë që kanë apliku pas saj date. Sa i përket Bosnës dhe Malit të Zi, pro po thotë tages aktuell që do të thotë mrena ditës gjë, por realisht që ashtu i bjen se për 3 ditë pi marrëm 4 ditë eventualisht po na vjen pro miratimi paraprak. Kurse ju të cilët vini nga Maqedonia, data 26 shkurt 2025 pro po thot këtu, por edhe këta veç ka dol pro ka mesi i marsit që kanë marrë njerëz, pro edhe nëpërmjet meje. Kurse ju të cilët vini nga Presheva, Medvegja, Bujanovci, e kështu me radhë dhe keni pra një pasaport serbe 5 shkurt, por edhe kjo nuk është reale pasi që unë ja kum hop disa biznese si që dini me pasaporta serbe, edhe tashmë veç jem pajis me miratime paraprake, pro qysh para rreth një muajve ka qenë aplikimi 26 janar. Pro kjo nuk është real, 5/2 tash duhet të jetë pro dikon fundi i shkurtit ose eventualisht fillimi marsit. Unë besoj që isha i qartë vllazën e motra, fatkeqësisht i kanë marrë parasysh edhe kërkesat pro pas 27 korrigit, por çka është më rëndësi që nuk është u shku siç ka shku ka dale pro në të kaluar. Tash vetëm ato kërkesa që ju mba ka 2 herë me shumicë se shpejt për një kohë shumë shkurt o pas tërmbush numri dhe i kanë leju, janë të i shërtu pro ato të cilëve ju ka orë një konfirmim. Kurse ato të cilët s'kanë marrë konfirmim, pro nuk do të marrin përgjigje për aplikimet që kanë bërë në vitin e kaluar. Unë ju përshëndes të gjithë dhe ju dëshiroj gjithat mirat me respekt. Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa mirë.